Alfrida Marku. Të nderuar qytetar, në vetëm 14 muaj të fundit, në Bashkitë në vendin ton janë kryer 1374 tendera me vlerë prej 183 milion euro në kushtet kur ka dyshime të arsyeshme për shkelje të rregullave për prokurimet publike. 183 milion euro nga taksat e qytetarëve shqiptar, ka dyshime se janë shpërdoruar duke mos patur objektiv investimet cilësore dhe përmirësimin e shërbimeve publike vendore, por mundësinë për abuzimin me pushtetin. Mira operatorë ekonomik janë cënuar në të drejtën e tyre të konkurimit të lirë dhe të drejtë, duke penguar shërbimet dhe zhvillimin ekonomik. Përveç problematikave të tjera të konstatuara, rezulton se 701 procedura janë kryer në mungesë konkurrence, 652 të tjera duke skualifikuar të gjithë operatorët konkurues përveç fituesit. Shpërdorimi dhe abuzimi me fondet dhe pronën publike janë shkaku kryesor i gjendjes ku vendi ynë është sot, ekonomi në krizë, shqiptarë që largohen, biznese që mbyllin aktivitetin për shkak të taksave të larta dhe pabarazisë në mundësi konkurimi. 183 milion euro janë sa 60% i buxhetit të Bashkisë Tiranë për këtë vit. 183 milion euro të adresuara në procedura të dyshimta të prokurimeve publike janë po aq sa buxheti për 4 vite në Bashkinë Durrës, sa buxheti 5 viteve për Bashkinë Elbasan dhe Kamëz, i 6 viteve në Bashkinë Vlorë, i 10 viteve për Bashkinë Lezhë, sa buxheti për 11 vite në Bashkinë Sarandë e 7 vite në Bashkinë Shkodër. Në emër të Partisë Demokratike, të vendosur me çdo kusht për mbrojtjen e interesit publik, në mbështetje të çdo iniciative ekonomike apo biznesi, kërkojmë nga institucionet kompetente marrjen e masave ndaj çdo rasti abuzimi me taksat e shqiptarëve dhe ndëshkimin e paligjshmërisë në rastin konkret në fushën e prokurimeve publike. Inkurajojmë kontrollin e lartë të shtetit dhe autoritetet e drejtësisë të marrin masa administrative dhe penale ndaj çdo rasti shpërdorimi dhe abuzimi, për t'i hapur rrugë profesionistëve që duan të shërbejnë institucionet publike vendore dhe qendrore, në mënyrë që taksat që qytetarët e 61 bashkive paguajnë t'u kthehen atyre në shërbime vendore të përmirësuara dhe investime cilësore, si dhe t'i hapet rrugë konkurrencës së drejtë të barabartë midis operatorëve ekonomik. Faleminderit. O Mirella, e fik pak se... Mirë, ne do të shkëputem.